2023 ishte absolutisht viti i fituesit e edicionit të dytë të Big Brother Vipël për një këngëtarit Luiz Elli. Rikthimi i tij në showbizin shqiptar ishte një befasi, jo vetëm për personazhin, të cilin nuk e kishim njohur më parë, por befasi ishin rekordet e tij në rrjetet sociale. Kështu hashtagu i emrit të tij arriti fikshëm 15 milion në TikTok. Mendohet që shqiptarët nuk kërkojnë në internet për gjëra interesante. Le të themi që ChatGPT-ja ka qenë një nga top 5 fjalët më të kërkuara në Google nga shqiptarët. Dhe po nëse e marrim në një term më të gjerë, Luizi është në vendin e tretë, sqaroi eksperti IT Stomi Kallanxhi. Kështu emri i tij është në top 5 më të kërkuarat në Shqipëri për vitin 2023.